Për të vazhduar tani edhe me emisafirët e parë për ditën e sotme. Dhe të ndalim në Fakordi tek një projekt shumë i veçantë, muzikor, sepse na sjell himnin e kryeqytetit ton, himnin e Prishtinës, një projekt të cilin na sjellin së bashku dy artistët Besim Bunjaku dhe Gazmend Mehmeti. E kënga e tyre titullohet Sa shumë të dua Prishtinë dhe i dedikohet pikërisht tifozërisë së flag të skuadrës së qytetit, por edhe Prishtinës së bukur, sportit, gjitha atyre që e karakterizojnë kryeqytetin ton. Patjetër, e ku ka më mirë se këtë këngë ta sjellim në ditën ndërkombëtare të muzikës, kështu që le themi kemi dy sebepe dhe dy arsye, kështu që ti ftoj më një herë mesafirat. Mirë se vini. Mirëmëngjes për juve, mirë se ardhat. Faleminderit shumë që jeni me ne sot. Mirë se gjata. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të kemi këtu, si a keni nisur ditën? Jeni këtu persona të hershëm apo jo? Po, mos më trajt. Ma shumë të vonshëm. Jo, shumë të hershëm se punojmë natën në studio, kështu që kësaj radhe i bën të vonshëm. Të vonshëm. Varet edhe nga puna, nga gjëja. Po kryesisht muzikantët janë të vonshëm apo jo? Po patjetër se puna është në natën. Kur punon natën duhet të flet pak më shumë. Normalisht. Dhe për projektin e fundit besoj keni punuar fort apo jo? Për projektin e vona si ka shkuar? Kemi punuar shumë gjatë sepse kemi nisur më herët u kon pandemi dhe mas ne u desh me pauzu deri sa realizum. Po flasim pak pja marko në gazet. Do të thotë gjithçka moti si ide është gazet, domethënë gjithçka ideja për këtë projekt të bukur. Po, bjerë momente me punu, mas ne, dhe më tonë, se na jemi edhe shokë të feminisja dhe kemi këndu më moti bashkë për me punu një konë kur që është tek edhe, dhe më tonë, kjo është ideja gjithë shka që Gazi e ka bo kitë këtë halakon. Tani mas ne jemi këmë fillu me punu, Gazi shkaktari kryesor. Edhe ne jemi shokë nga femeria, kemi fillu prej se mbaj vetën mendun, prej se kam shku të Besimi, jemi afërm edhe me shpi, Besimi vjen prej një familje artistësh. E di sa e mojmë vetë në vend, kemi këndu bashkë. Unë kam edhe projekte tjera që i kam realizu. Shumica projekte janë të Besimit. Kjo është misi e mirë, apo jo? Kjo është misi e mirë, prej fëmjeri, deri më tash. Përpos që jemi shokë ngushtë, shokë fëmjeris, ne edhe vazhdojmë, unë vazhdoj me bashkëpunu. Kjo është projekte jo një parë, si duhet. Edhe besoj që kemi bërë diçka të mirë për qytetin tonë nga dëshira e madhe që qytetit të ketë një këngë të vetën. Një himn për Prishtinën, apo jo? Pse pikërisht këtë? Normalisht doni ta kujtoni qytetin tuaj, apo jo? Po, edhe qysh bashkë me ndaj një himn, apse na kemi titullu Sa shumë të dua Prishtinë. Po, bukfalisht është një himn për Prishtinë. Qëllimi për të qenë himn i qytetit. Po, sepse mendoj që jo na që kemi zbulu ujin e nxehtë. Po, une mirëna edhe me këtë punë si autor, si kompozitor, po në edhe për tjerë këngëtar për estradë. Dhe mendej që nuk ka pas diçka, adhe në kështu për mos më bu modest, po nuk ka pas diçka që shtët, se ka pas kanë për Prishtinën të të tjera, po diçka më përshi edhe qyteti, edhe sporti, edhe kultura, edhe rinia, edhe fmitë, edhe gjithë shka mendej që i ka mungu. Kështu që mendej që na mas pari si Prishtina li, pa i nëshë mu të tjerë dhe kena pas bërgjë mja punu Prishtines një kongë kështu diqka, për shefi, pa këshirë përfitime apo diqka, kjo s'ka të bëjmë ato gjonë. Êshtë tjesh dëshira si Prishtina li me pas Prishtina një kongë edhe ku shëbon më atë mirë. Bravo! Edhe po pësaj që është pritë shumë mirë, sidomos për Prishtina li dhe. Mendej që po. Si kanë qenë komente dërmetarë, se ka vetëm pak ditë, por po pëse keni mujtë me i marë ato përshtipjet e para. Komentet kanë qenë, jënë konë, të flasën e kështë qysh foli. Komentet jënë konë shumë bukra, u pritë shumë mirë konga, dhe me thonë, sa për fillim është shumë e bukra. Pëse Prishtina Lit ju ka thënë fjallë të mirë, apo jo, se e kam pak atë ndjenjen. Edhe tjerët, kuptohet, po. Ama me ndojë edhe tjerët, i ka përshyjë si bile me të ponë drejtën tash edhe ku marë përësim me punu kongë edhe për të tjera qytetet. Dhe me thonë, sepse ti ki rokera edhe në Gjilane, edhe në Peje, edhe në Gjakove, edhe në Dëqane, edhe... Se cili tash do mja bo... E pas ka bu efektin e vetë, më thonë në njerë. Dhe ki i kemi stimulu, mendoj që i kemi stimulu, me pas, se cili qytet
në farë mënyre e kemi majt gjallë qytetin. Kemi qenë, mos flasë tash edhe për tjerët, kemi qenë një ndër të pakt që kanë bo aktivitete muzikore në për kafeterit e ndryshme Prishtinës. Edhe besimi e tha që ja kemi pasë borë qytetit, mja bo një kongë. Pa tjetër, ju ka shërbyre, le themi, kjo i qytet për rrugtimin të artistik dhe ju në një farë forme ja këtheni. Duke qënë se keni qënë edhe para luftës, normalisht kohët ka ndryshuar, Prishtina është transformuar totalisht, jeta e natës po ashtu preferencat e gjitha këto, si e shikoni ju këtë ndryshimin? Edhe kur ishte lezeti më i madhë? Është ndryshim shumë i madhë. Në ka dhe të mirën e vetë, adhe nuk është që dhe se ka, po mende që para luftës disa gjana në aspektin, ndoshta pëse ke jemi konë shumë t'izolum, edhe kemi shfizu shumë një kurëz, që u konë kurizit aman, që ta kafeterit për shtetit, dhe qaq u konë jeta kulturore e Prishtinalive, ose një pjesë ka grande dhe mirë po, normalisht, tash është ma ndryshe, na kemë nostalgji për atë kohë, tritë se mojnë nësë se s'kanë egzistu, kështë që është një barazini forza, 50-50. Po një kohë shumë e gjatë edhe panë, kjo është projekti i parë me syve dëve. Pse keni zgjatë ka shumë, me qenë se një lidhe shumë veçantë edhe personale kështë? Unë e kom fajë, se gazi moti, o tash ideja, ideatori, këtë projekti është gazi, se moti kom ma ka përmend, po sukon kismet. Ndikun edhe rëthana tjera, ndikoj, kjo ide është ndoshta para dy viteve kështu, po ndikun edhe rëthana tjera, ndikoj pandemija. Pandemija ndikoj shumë. Po, dhe që ka prish pak atë rendin që ishte. Ne kemi prit pak një dhe një ndë arsye të vonisës ka qenë edhe kemi dosh që kënga është flet për qytetin, kënga sa shumë të dua Prishtinë flet për qytetin, po është edhe pjesa e tifozërisë. Ne kemi dosh edhe me prit momentin që t'japëm si dhurat klubit futbolistik Prishtina, që ka 100 vjetorin e themelimit. Kjo ndoshta ka qenë edhe arsye tjetër. Mirë që ju pas ka shti pandemija pak. Që kemi prit, po ka shti pandemija. Ti është pritur për i tifozve kjo kanë, dhe me ndoni që dhe da këndojnë në për stadiume dhe dhe tjetë pjese atyre performansave, koreografive. E kanë kërku të duket para dy ditëve ka luajtur Prishtina me Dritën, edhe me njëherë kanë kërku që kënga të lëshohet në stadia. Nuk e di me siguri është shu edhe në pauzë të lojës. Në formirë është zyrtarizu. Po, është edhe zyrtarizu, është zyrtarizu prej klubit. Kretarë i klubit Prishtina. Prej klubit. Plisat e kanë marë. Po, plisat e kanë marë. E kanë su këngën që është një gjojë mirë, sepse kënga është e letë për ta mësuar, me një refren të letë, mënyrën mjeshtërore si që i bënë besimi kongë. Jo vetën këtë kongë, po dhe kongë tjera. Si është prit nga Komuna e Prishtinës, keni pas bashkëpunim me ta, kanë pas në DNI për projektin që paralizohet? Po, Komuna e Prishtinës, për shqipe, kjo Komuna e Prishtinës e ka përkra. Po, na këtë projekti kemi fillu para pandemisë. Do të thëtë në kohën e kryetari Shpandameti, që përshëndes publikisht. Do më thonë, po kjo është Komuna Prishtinës, se nga kemë fillu ma herët. Do më thonë, nga ka ndimu rrëth projektit me audio ingjizimin dhe më ndoj që është ndim. Po, pa tjetër. Pa tjetër, është një mbështetje edhe në këtë rast. Do më thonë, po, nga ka ndimu. Se nga kemë fillu ma herët, jo tash e kemë realizu. Po, tash më është ka shkuar për fundim. Do më thonë, tash është të tërë kush kryetar, po si do qoftë është Prishtin. Po në besimi e përmendi Komunën e Prishtinës që në kanë ndimu në audio incizimin e këngës, unë kësha doshtë mi përmendë edhe ata tjerë që ndimuën këngë. Pa tjetër, bashkë punëtorit në këtë rast nuk mungë. Shqidro klipin e ka ndimu, realizimin e videoklipit e ka ndimu edhe Rajzë e Biro Prishtina, pas taj Golden Taxi, Swiss Premium, Phoenix Sport, të cilët i përshëndet dhe i farendroj në mërtimit dhe të besimit besoj përndimit që e kanë dhonë realizimin e videoklipit. Tani, kur jemi në këtë atmosferë sportive, se pak më parë bisedoshim që është edhe, le themi, një himn, po e qua në thojza, po ashtu është, edhe për tifozët, edhe për ekipin. Kjo pysë që jeni me Prishtinën, as jeni, jeni me Prishtinën. Si ju duket loja të fundit futbolit? A jeni kështu tifoz të zjarta, apo ju shpërqëndron pak kjo? Na jemi edhe ndër plisat e vjetër, me të thonë,
përderi sa i kemi marrë pjesë në për shumë deshi, kur marrëdhëniet me qytetet tjera ju në konë shumë të acarume. Dhe me thonë, ato konfliktet e na jenë pja tjershe, dhe me thonë, si tifos të Prishtinës. Po i shikojnë, po shifet ashtë, në do një loj është ma e mirë, në një disë është me jonë, asë me thonë, po si të qo Prishtina është. Prishtina unë, po dhe besimi besoj, jemi mirrit me sport. Nga anë e babajt, babaj është ka qenë së për punëtor sportiv në basketbol, në federatën e basketbol, dikun 47 vite. Konga e Prishtinës do tjetë prezente, jo vetëm të futboli, po dhe do tjetë edhe kur ka organizime në basketbol, në handball, ku do që është Prishtina, kjo kong do tjetë si himni. Nuk dalohet, le temi sporti, loj sportit, po do tjetë në gjitha ndeje. Po se është Prishtinë, është gjithëshka nuk cekët, nuk në gjithëshka është Prishtinë. Si futboli, si basketboli, në qoftë dhe volejbol, apo. Një projekt i pari i bashkëpunim me jush, po a do t'ket të tjerë? Sa jo kalon o më njëri tjetëri në këtë bashkëpunim? Do t'ket të tjerë, pa tjetër, vështë që më të punu tjetërën, po kisha lonë sërpriz, sepse është herët me përmend, sepse thash kjo që dy vitë u kry, normalisht që jem të punu tjetërën, po në kisha dash mi përmend njerëzit që kam punu në këtë kongë, dhe më thoni një, është një ekip që mështim besë bërgjë. Tek se muzikën e këmë punu unë, orkestrimin e ka punu shokim Ermal Krasniqi, gitarë Astrid Stafa, Stafaj, më falë. Stafaj, se e kemi tonë. Fyllë është Gent Hoxha, regjine ka poshkëqim Bunjoku dhe videoklipin e ka realizu që pa ndroj shumë Video Art Media. Ilera Meti. Unë e ndesha vetëm edhe ndeshat shkërqimin e përmendi Besimi, shë që Bunjoku shkërqo. Shtë, që mësë me thonë ta shkërqo. Që mësë ja rëngjëm. Shkërqimi është vloj, shkërqim Bunjoku është vloj Besim Bunjoku. Mësë të ndoj pash. Aktor me renomin ndërkumtare tani. Ka bu një pun të modhe edhe një pun padlashme si regjisori këti videoklipi. Duket se gjithë forcat janë bashkuar, letemi gjithë më të mirë në një vend dhe ka dalë një produkt shumë i mirë. Që po ashtu është pritur mirë nga tifozat edhe nga njerëzit, nësa kuptuam, komentet kanë qenë gjitha pozitive. Shumë bukur, po. Ne urëm shumë t'ju ndëgjojmë bashkë në projektit të tjera, edhe besoj që do t'vini, mos e leni më ka gjatë pa bashkëpunu me një. Jo, jem të punë të lenë shumë forë. Besoj që shumë shpejt do vi edhe... Me rëndësi që është fillimi dhe është projekti i parë. Shumë sukses në tarnën, falinderit shumë që ishtë veni. Falinderit se juve. Falinderit, kënaqësi. Falinderit.